që nga jugu në veri mbretron njërësir. Në për fusha, në për kodra, vërshëllen një gërsir. Pra, o bura, hani, pini, ore qas, për çakalin në ta erët, është rase deliras. Hani, pini dhe rëmbeni, mbushni xhepe, mbushni arka, të pa brek ju gjeti dreka, milioner ju zuri darka. Hani, pini, rëmbeni, mbushni arka, mbushni xhepe, gjersa populli bujar të përgjigjet peqelepe. Populli rën për zotrin tuaj, pune tia djersa balit është kafshit për gojën tuaj, roft goja e çakalit. Shiqir zotit, s'kam mirë lumturi dhe bukuri, dhe kur vjen ju qanë halin, varni buze dhe turi. Hani, pini dhe rëmbeni, është koha e çakenjve. Hani, pini, rëmbeni, është bote maskareve. Hani, pini, vidhni, mblidhni gjithë aksione monopole. Në nëshkrimi zotrisuaj, në për banka vlen milione. Është pështyma e gjakosur, e atë dheu të veremosur, dhe koltuku ku ke hipur duke hequr nderën zvar, është tre këmshi që për dita varet kombin në litar. Zotërote, ka pardise, diqu bëre pande, kundër burit të vërtet, zë vjell e zë le. E na tunde, na lëkunde, në përsala shkon e shkunde, mbasi dora e të ligu ty me shok, të heq për hunde, roft të miku i të rral, që për dita loze qesh, të gradoj katër shkall, pse i the dy fjal në vesh. Hoha, dridhet e për dridhet, do vi dita që do zgjidhet, dhe nga trasta pe me kalbur do e mos që jash do t'hidhet. Oha, dridhet e për dridhet prej gradimit katër shkall, nuk do të mbetet gjë në dorë, veç se vule zez në balë. Mirë po ju që s'keni patur, as nevoj as gjë të keqe, më përpara nga të gjithë ju i that të ligut peqe, që të zinit një kotuk, aq ullët u përkullët, sa në pragun e armikut vajtët si kopilu ngullët. As ju hajt, as ju pihet, vetëm titullin e doni, dihet. Tek sa fshati varë fërdigjet, krye kurva nise krihet. Sidomos, ju, tredarak, ju me zemra aq të nxira, ju dinak, ju shushunja, ju gjahtar në ersira, oh, qna pasyri, qna pasyri, hunda juaj ku nuk hyri, te i miri, te i ligu, te shpioni me ndyri, dalavera në përzyra, dalavera në pazar, dalavera me të huaj, dalavera me shqiptar. Vetëm dalavera dhe në dëm të këti vëndi, që ju rriti, që ju ngriti, që ju ngopi, që ju dëndi. Edhe kujtoni ta shetutje me të tila dalavera, ku kuvaj ka do për ty bëzoge zoga si për para, por jo, grushti do të bjerë për mbi krye të zuzarve, koha është e maskareve për atë dhe u shqiptarve.